A s'ke se flet për me rritë shmimi të rrëdhë njave? Me të jo. Ok. Po dhe nga gotë, është të hazër jena. Me në nëgjitë edhe ma shumë. Po dhe. Po me dykon tjetër kështë fletë, nuk kështë fletë? Jo, s'une... Ma si banur? Jo, valla, kërë... Valla, me moshku e me fena, për me rritë shmimi të rrëdhë njave, ose... A të porë në këshyri me fitu, pëse mos me rritë shmimin? Ti po me hëpë shëparat, për të stasht e di që kive shpëlloj. S'pë ndoj shë heqë, asë kështë? Se s'pë ndoj shë me fitu unë ma shumë pare, po me mejtë me një qëtë mjaru. Qa me bo me të? Po me e këtë asë mjaru. A të borë shmiki?